Këto 5 simptoma tregojnë se duhet të pini ujë me njëherë. Që qëndrimi hidratuar është një aspekt i rëndësishëm për mirëqenien psikofizike, tani dihet. Ajo që është akoma e vështirë për të kuptuar është se si të kuptoni se jeni në një gjendje optimale të hidratimit. Për fat të mirë ekzistojnë disa simptoma që tregojnë një gjendje dehidrimi dhe që pasi të kapen si këmbanat e alarmit mund të jenë të dobishme për të na shtyrë që të pimë më shumë ujë në mënyrë që ta zgjidhim problemin shpejt dhe pa probleme. Simptomat e dehidrimit. Edhe ata që pinë mjaftueshëm ndonjëherë mund të pësojnë episode të dehidrimit. Kjo ndodh për shkak të djersitjes së tepërt ose fenomeneve të tjera të vogla, të cilat shpesh nuk u kushtohet vëmendja e duhur. Meqense dehidratimi gjithashtu mund të jetë shumë serioz, sot do të përpiqemi të kujtojmë se cilat janë shenjat që përveç etjes tregojnë nevojën për të rritur marrjen e lëngjeve tuaj. Goja e hidhur dhe fryma e keqe. Pa ujë, pështyma nuk pastrohet dhe kjo mund të çojë në një përhapje të baktereve që çon në frymën e keqe dhe ndjesinë e përzier të gojës. Dëshira për të ëmbla. Etja shpesh perceptohet si uri për disa njerëz. Nëse keni një dëshirë të papritur për sheqer ose fruta, trupi juaj ka të ngjarë të kërkojë ujë. Kur stimuli vjen papritur, këshillohet që të provoni të pini një gotë ujë. Të qeni ti përgjumur. Mund të duket e çuditshme, por kur pini pak, trupi ngadalson proceset e tij jetësore dhe kjo çon në ndjenjen e lodhur dhe të përgjumur. Nëse kjo ndodh pa asnjë arsye, atëherë mbasi mund të jetë e përshtatshme të pini një gotë ose dy ujë. Frymarrje, edhe marrja e frymës mund të jetë tregimi i nevojës për të pirë. Përballë një raje zemre të përshpejtuar pa arsye të dukshme, është më mirë të provoni një pije. Konfuzion mendor dhe nervozizëm. Uji është thelbësor për mirëqenien e trurit dhe për kryerjen e funksioneve njohëse. Kur ndiheni të utuar, ndiheni sikur mungon dhe ndjeni një dhimbje koke ndryshe nga zakonisht, një gotë ujë mund të bënte ndryshimin. Kësaj i bashkohet dhe një nervozizëm i pamotivuar që çon në gjendjen e ankthit ose nervozizmit edhe për marrëzi. Prandaj është e qartë se pirja ka një rëndësi thelbësore jo vetëm për shëndetin, por edhe për të qenë në gjendje të udhëheqë një ekzistencë paqësore dhe se gjithnjë rrjedh në gjurmët e duhura.